Festivali ku të rinjtë e talentuar promovohen më së miri. Festivali ku këngët marrin vlerë, ju fton në Magjinë 2026. Artistë e producentë, jeni të mirëpritur me krijimet tuaja sipas rregullave të publikuara në faqen këngamagjike.com. Këngët pranohen si produksion i përfunduar vetëm në datat 2 dhe 3 qershor 2026 pranë televizionit Klan ose në e-mail. Për një artist magjik, duhet një festival magjik. Ju presim! Kur çdo gjë është lart, Neptuni ul në tokë. Graviteti është on. Çmimet bien, ti fiton. Hajde, nxito për uljet më të mëdha. Vetëm për pak ditë. 27 deri në 31 mars. Neptun, jeto më mirë. 7 ditë. Shamplat Altınbaş, Diamant jeti. Ulje bonus, surpriza e madhe për ditëlindjen e 11 të Comodita Home. Jorgan Medium Line me ulje bonus. Tashmë e merrni për vetëm 1590 lek. Jastëk Medium Line me ulje bonus bëhet 590 lek. Dyshek Levander Tek me 3000 lek ulje bonus e merrni 4990 lek. Festa e vërtet fillon tani me ulje bonus në produktet më të kërkuara. Nxitoni sasi të limituara. Comodita Home, 11 vite që fle me ju. Time. Një botë plot ëndrra, pa kufi, ku ti je i lirë. Një top, një gjuajtje, përtej frikës, përtej kufive. Për një moment, gjithçka hesht. Sepse kur beson si fëmijë, nuk ka ndalesë. Ëndrrat janë përtej. Bëhu në harmoni me natyrën, sepse çdo zemër ka rëndësi. Dorëzo aparatin tënd të vjetër të tensionit dhe përfito Sendo Advance 3 me një zbritje të veçantë. Sendo, çdo zemër vlen. Për receta të mrekullueshme me shijen e shtëpisë. Aldo Morning Show mundësohet nga Spitali Amerikan. Rikthehet garancia sovrane në bujqësi, një mundësi e artë për fermerët. Po flasim për një normë efektive 2% dhe komisione të tjera jo më shumë se 0,5% të vlerës së kredisë. Afati i fundit për disbursim të këtyre kredive është 20 dhjetori 2026. Avantazhet e Shqipërisë në prodhimet bujqësore. Ne jemi prodhuesi më i madh në rajon, duke përfshirë dhe Bullgarinë dhe Rumaninë, në prodhimin e perimeve në sera. Pro Biznes me mua Uliana Malokun çdo të shtunë ora 16:05 në televizionin Klan. 1000 euro në Kavaj, 1000 euro në Korçë, 1000 euro në Peshkopi. 1000 euro ke fituar. Ke kapur një çmim të madh. Bravo, mbi 1800 euro. Nga rrota e fatit sot 4500 euro. Mbi 10.000 euro. Bingo! 11.525 euro. Janë po këto çmime që do të jenë përsëri javën e ardhshme. Ne jemi këtu. Do vazhdojmë të bëjmë edhe më shumë telefonata. Kjo është Telebingo shqiptare. Zbuloni të papriturën. Philips Air Fryer me avull. Revolucioni shijes, ruan vlerat ushqyese, krijon tekstura të reja dhe zbulon gatimin sërish. Gatuan me avull, skuq me ajër të nxehtë ose i kombinon të dyja për ta bërë çdo kafshatë të jashtëzakonshme. Philips Air Fryer me avull. Unë jam Usain Bolt dhe më pëlqen t'i bëj gjërat shpejt. Dhe tani, shpejt, sapo u bë më mirë. Skibi Wonder Wash largon papastërtitë e padukshme edhe djersën, madje edhe në 15 minuta. Detergjenti ynë i parë i krijuar ndonjëherë për një cikël më të shkurtër. Skibi Wonder Wash, shpejt, vetëm për më mirë. 11 vite që flem me ju. Një histori që shkruhet e do të vazhdojë të shkruhet sepse familjet shqiptare i kanë besuar gjumin Comodita Home. Diçka shumë e rëndësishme për të siguruar jo vetëm gjumë të rehatshëm, por edhe një ditë të nisur mbarë. Në këtë hapësirë do të ndalemi në një prej ofertave të cilat duhet të nxitoni të përfitoni dhe të telefononi në 0800 0808 për të përfituar dyshekun hibrid, këtë dyshek kaq të kërkuar dhe kaq cilësor në një çmim fantastik. Nga 166.650 lek, për vetëm 34.990 lek do të jetë përmasa e tij standarde dopjo. Por jo vetëm një çmim i mirë, ama i shoqëruar edhe me dhurata, çka e shton arsyen përse ju duhet të telefononi në 0800 0808 tani. Ju do ta përfitoni dyshekun hibrid bashkë me dy jastëk medium line si dhe me një batanije soft touch. Ofertë do të ketë padyshim edhe për masa standard teke, të cilën do ta përfitoni nga 120.000 lek vetëm 29.990 lek. Edhe dysheku i përmasës teke standarde do të jetë i shoqëruar me një jastëk medium line dhe një batanije soft touch për ta kompletuar këtë blerje tuajën në këtë ditëlindje të 11 të Comodita Home. Sa i përket pakos ofertës që ne po prezantojmë në këtë hapësirë, unë do të ndalem më në detaje në ndërtimin e dyshekut hibrid e më pas jastëkët dhe batanijen soft touch që do të shoqërojnë këtë blerje. Dysheku luan një rol thelbësor në cilësinë e gjumit. Të arrim atë çfarë na duhet, mbështetjen e shtyllës kurrizore, qarkullimin më të mirë të gjakut, relaksimin e muskujve dhe arritjen e një gjumi të thellë. Të gjitha këto ne mund t'i arrijmë fare thjesht duke bërë blerjen e duhur, duke patur dyshekun e mirë. Dysheku hibrid është ai që do t'ju prezantoj tani sa i përket ndërtimit të tij, për të dalluar dhe diferencuar cilësitë e këtij produkti. Janë disa shtresa të ndryshme pjesë përbërëse të ndërtimit të dyshekut hibrid, por tre prej tyre më kryesore. Do ta nis me shtresën poliuretanen, e cila ndodhet në pjesën e poshtme të dyshekut, me trashësi dhe dendësi të plotë, i cili siguron një mbështetje të mirë të gjithë shtresave të mësipërme. Përveç shtresës poliuretane, është edhe shtresa me sustat individuale të mbështjella me mikrofibër. Shumë e rëndësishme kjo për të thënë se dysheku hibrid i ka pjesë përbërëse dhe garanton jetëgjatësinë e tij, por mbi të gjitha mbështetjen e duhur të trupit, duke mos ushtruar presion në pika të ndryshme të trupit tonë, por përkundrazi duke u përshtatur shkëlqyeshëm me peshën trupore. Gjithashtu kemi dhe shtresën memory, ajo që ndodhet në pjesën e sipërme të dyshekut dhe bën menjëherë pra adaptimin e trupit, mbështetjen e rehatshme, rehatin gjatë natës dhe sigurisht duke mos penguar edhe nëse ka lëvizje. Dysheku hibrid është një dyshek i cili ka trashësi 30 cm dhe shoqërohet me fletën e garancisë. Me blerjen e dyshekut hibrid në këtë 11 vjetor do të përfitoni dhe dhurata. Siç ju thash, do të keni jastëkët medium line edhe batanijen soft touch. Jastëkët medium line nuk është se ka nevojë shumë për fjalë, sepse është një produkt që jo vetëm është pëlqyer pafund, por mund të themi se edhe ata që ndoshta ende nuk e kanë provuar, duhet t'ia japin mundësinë menjëherë dhe të kuptojnë se gjumi i rehatshëm dhe mbështetja më e mirë e kokës dhe qafës bëhet pikërisht me këtë produkt. Një jastëk me mbështjellës me mikrofibër, i mbushur me mikrofibër dhe sigurisht i certifikuar nga Oeko-Tex. Me përmasat 50-70 cm, këto dy jastëk do të jenë pjesë e blerjes me dyshekun hibrid të përmasës dopjo, ndërsa në përmasën teke do të keni një jastëk për të kompletuar blerjen tuaj dhe gjumin e rehatshëm. Një tjetër dhuratë që përfitoni me blerjen e dyshekut hibrid është edhe batania soft touch. Këto batanije kaq të buta, kaq të mira, të përshtatshme jo vetëm për dhomën e gjumit, por edhe në dhomën e ndenjes, që mund të zgjidhni padyshim ngjyrën që ju preferoni dhe që e kombinoni më mirë me ambientin tuaj. Variantet janë të ndryshme në dyqanet e Comodita Home dhe sigurisht stafi ynë do t'ju vërë në dispozicion mundësinë e zgjedhjes dhe të kompletoni blerjen tuaj. Uroj të keni telefonuar në 0800 0808 gjatë këtyre minutave dhe të përfitoni dyshekun hibrid në një vlerë fantastike nga vlera e tij reale 166.650 lekë për vetëm 34.990 lekë në përmasën standarde dopjo. Shoqëruar me dhuratat, dy jastëkët medium line dhe një batanije soft touch. Sigurisht në ofertë do të gjeni dhe përmasën teke, e cila do të jetë nga 120.000 lekë në vetëm 29.990 lekë. Shoqëruar dhe ai me dhurata, një jastëk medium line dhe një batanije soft touch. E gjitha e kompletuar për një gjumë fantastik. Në 0800 08 08. Festojmë së bashku këtë 11 vjetor me Comodita Home. Mbushni shtëpinë plot me produktet tona për një jetë akoma dhe më të bukur. Comodita Home, 11 vite që fle me ju. Produkte ikonike për 11 vjetorin e Comodita Home me ulje deri në 70%. Dysheku Memory si kurrë më parë, vetëm 19.990 lek. Dyshek hibrid 34.990 lek, bashkë me dy jastëk Highline dhurat. Set çarçafësh Spring Nature Double 2990 lek. Set tenxheresh linja S 4990 lek. Comodita Home, 11 vite që fle me ju. Çdo biznes nis me një ide dhe rritet nga zgjedhjet që bën çdo ditë. Sot, të rritesh do të thotë të jesh më i shpejt, më i zgjuar dhe më pranë klientëve të tu. Po si, digitalizo pagesat në kohë. Apliko për një terminal POS falas deri më 30 prill përmes programit Posi dhe përgatit biznesin tënd për kushtet e reja të pagesave pa kosto fillestare. Together, the possibilities are priceless. Deri në 35% ulje për lavastoviljet Beko. Nxito në Neptun. Red Bull të bën me krahë. X Factor Kids Albania. Nata gjysmë final. Katër talente në skenë. Vetëm tre do të shkojnë drejt finales së madhe. Një mbrëmje magjike me yjet më të njohur të muzikës shqiptare. Alban Skënder, Angela Peristeri, Mira Konç, Elhaida Dan. Një program nga Vera Grabocka dhe Alketa Vejsiu, të premten, ora 21 në Klan. X Factor Kids Albania mundësohet nga Vodafone, Fibank, Doritos, Intersig Vienna Insurance Group, Smalt, Comodita Home, Optika Luani, American British STEM Academy, Hako dhe Ujë Selita. Klani im, platforma më e madhe televizive shqiptare, kudo në botë. Vizitoni klaniim.al. Shije shtëpie mundësohet nga Salameri Fix, Maggi, Mieliola, Fino, Kenwood, Comodita Home, Veza Vital, Ama Cafe, Lufra, Pasta Ola dhe Zdrava. Është e mrekullueshme se si një shije mund të ndalë kohën dhe përpara syve t'i bëj kujtimet kaq të gjalla. Kujtime nga vende dhe kohë ku me dashuri dhe respekt fermerët tanë përcjellin brez pas brezi dijet e tyre, që ato t'i rezistonin viteve, në mënyrë që ne të mund të shtrojmë sërish traditë në tryezat tona. Me kosin e athët, pirën dhe qumështin e ri tradita që vjen vetëm nga fermat e vogla, siç e do tradita. Gjithçka e kemi nisur bashkë. Duke qenë me ju në momente të veçanta. Për të pasuruar kujtimet, ne kemi sjellë shijen që ju ka shoqëruar brez pas brezi. Atë që natyra e krijoi, ne e ruajmë të freskët për ju. Zdrava, prej 1992-shit, pjesë e familjes tuaj. Komoditet. maksimal, çmim sensacional. Dyshek memory, vetëm 19.990 lek, më lirë se sa e imagjinoni. Merr dyshekun premium me çmim minimal, vetëm 19.990 lek. Me dyshek memory, ju investoni në gjumë dhe kurseni në çmim. Vizito tani pikat shitëse në të gjithë Shqipërinë. Telefono në 0800 0808 ose bli online në komoditahome.com. Komodita Home, 11 vite që fle me ju. Shikoni duart tuaja, ato nuk kanë frikë të bëhen pis, të presin, të shtrydhin, të bëjnë përshtypje, të ndjejnë gjithçka. Të ndihen krenare për atë që krijojnë dhe t'i japin shije asaj që vlen. Maggi, jepi shije asaj që vlen. Kur bëhet fjalë për vezë, ca gjëra ja vlen të bërtiten. Sepse ka ca vezë, por ka edhe vezë. Dhe jo vezë e zakonshme, por për shpërthim proteinash. Një thesar i çmuar, shumë i çmuar. Ekuilibër për mendjen dhe për trupin. Ju japim besën që kemi vezën. Ovital, cilësi në katër stinë. Hola. Po, hola. Mamma mia che favola. Favola, hola. Bella natafao, hola. Hola, hola. Hola la. Oui, hola. Në çdo gjuhë, shija e ka emrin Ola. Miell Ola, gjuha e shijes që na bashkon. Nga Atlas. Ky është Kristi. Ai është vonë për punë. Duhet kaloj nga banka dhe e dashura s'i flet me gojë se i harroi ditëlindjen. Por ky është momenti fiks dhe gjithçka tjetër pret. Fiks. Produkte mishi të përgatitura me mjeshtri. Shije shtëpie mundësohet nga Sallameri Fix, Maggi, Mielli Ola, Fino, Kenwood, Comodita Home, Veza Vital, Ama Cafe, Lufra, Pasta Ola dhe Zdrava. Hola, hola. Pasta Ola, shija që na bashkon. Shikoni duart tuaja, ato nuk kanë frikë të bëhen pis, të presin, të shtrydhin, të bëjnë përshtypje, të ndjejnë gjithçka. Të ndihen krenare për atë që krijojnë dhe t'i japin shije asaj që vlen. Maggi, jepi shije asaj që vlen. Ulje bonus, surpriza e madhe për ditëlindjen e 11 të Komodita Home. Jorgan Medium Line me ulje bonus. Tashmë e merrni për vetëm 1590 lek. Jastëk Medium Line me ulje bonus bëhet 590 lek. Dyshek Levander Tek me 3000 lek ulje bonus e merrni 4990 lek. Festa e vërtet fillon tani me ulje bonus në produktet më të kërkuara. Nxitoni sasi të limituara. Komodita Home, 11 vite që fle me ju. Këta janë Koçajt. Makina i la në balt. Mekaniku s'u përgjigjet dhe humbën ndeshjen e futbollit në të cilën ishin nisur. Por ky është momenti fiks dhe gjithçka tjetër pret. Fiks. Produkte mishi të përgatitura me mjeshtri. shoqëruar brez pas brezi. Atë që natyra e krijoi, ne e ruajmë të freskët për ju. Zdrava, prej 1992-shit, pjesë e familjes tuaj. Kur bëhet fjalë për vezën, ca gjëra ia vlen të bërtiten. Sepse ka ca vezë, por ka edhe vezë. Dhe jo vezë e zakonshme, por për shpërthim proteinash. Një thesar i çmuar, shumë i çmuar. Ekuilibër për mendjen dhe për trupin. Ju japim besën që kemi vezën. Ovital, cilësi në katër stinë. Është e mrekullueshme se si një shije mund të ndalë kohën dhe përpara syve t'i bëjë kujtimet kaq të gjalla. Kujtime nga vende dhe kohë ku me dashuri dhe respekt fermerët tanë përcillnin brez pas brezi dijet e tyre, që ato t'i rezistonin viteve, në mënyrë që ne të mund të shtrojmë sërish traditë në tryezat tona. Me kosin e athët, hirrën dhe qumështin e ri tradita që vjen vetëm nga fermat e vogla, siç e do tradita. Pse zgjodhët Savex Premiumin e ri? Shikoni këto ngjyra të ndezura. Nuk ka asnjë gjurmë njollash. Formula e re, edhe më e fuqishme e Savex Premium eliminon edhe njollat e thata, duke i mbajtur pëlhurat më të shndritshme se kurrë. Savex Premium, cilësi e re, standard i ri Savex. Çdo të diel, ora 12:20 në Klan. Fino, Kenwood, Comodita Home, Veza Vital, Ama Cafe, Lufra, Pasta Ola dhe Zdrava. Këta janë lapajt. Zgara u mori flakë. Komshiu i urren më shumë se zakonisht dhe perimet u bënë shkrumbe. Por ky është momenti fiks dhe gjithçka tjetër pret. Fiks. Produkte mishi të përgatitura me mjeshtri. Kur bëhet fjalë për vezën, ca gjëra ia vlen të bërtiten. Sepse ka ca vezë, por ka edhe vezë. Dhe jo vezë e zakonshme, por për shpërthim proteinash. Një thesar i çmuar, shumë i çmuar. Ekuilibër për mendjen dhe për trupin. Ju japim besën që kemi vezën. Ovital, cilësi në katër stinë. Shikoni duart tuaja, ato nuk kanë frikë të bëhen pis, të presin, të shtrydhin, të bëjnë përshtypje, të ndjejnë gjithçka. Të ndihen krenare për atë që krijojnë dhe t'i japin shije asaj që vlen. Maggi, jepi shije asaj që vlen. Hola. Po po, hola. Mamma mia che favola. Favola, hola. Elena Tafao, hola. Hola, hola. Hola la. Oui, hola. Në çdo gjuhë, shija e ka emrin Ola. Miell Ola, gjuha e shijes që na bashkon. Nga Atlas. Gjithçka e kemi nisur bashkë. Duke qenë me ju në momente të veçanta. Për të pasuruar kujtimet, ne kemi sjellë shijen që ju ka shoqëruar brez pas brezi. Atë që natyra e krijoi, ne e ruajmë të freskët për ju. Zdrava, prej 1992-shit, pjesë e familjes tuaj. Është e mrekullueshme se si një shije mund të ndalë kohën dhe përpara syve t'i bëjë kujtimet kaq të gjalla. Kujtime nga vende dhe kohë ku me dashuri dhe respekt fermerët tanë përcillnin brez pas brezi dijet e tyre, që ato t'i rezistonin viteve, në mënyrë që ne të mund të shtrojmë sërish traditë në tryezat tona. Me kosin e athët, hirrën dhe qumështin e ri Tradita, që vjen vetëm nga fermat e vogla. Siç e do tradita. Ngjyrat e tua të çelura e kanë humbur shkëlqimin? Perwoll i ri i rinovon ato për vetëm 10 larje. E re? Jo. E larë me Perwoll. Delimano ju prezanton fritezën më të re, më të madhe e me teknologji të përmirësuar. Është koha për ushqime të skuqura pa vaj e pa u ndier në faj. Pajisja më e re, ajo që keni kërkuar, ashtu siç e keni dashur. Kjo mënyrë e re e skuqjes së ushqimit sapo ka arritur në një formë të re e të paimagjinueshme. Më e gjerë në përmasa, 27% më shumë sipërfaqe gatimi për më shumë sasi e në kohë të pabesueshme përgatitje. Në fritezën e re kemi shtuar një dritare të vogël prej xhami, ku ju mund të shikoni lirisht procesin e përgatitjes. Pas shumë sugjerimeve nga blerësit tanë besnikë, kemi risjellë fritezën Delimano Air Fryer Prime, e re, më e madhe, më e përparuar. Gatimet e skuqura tani me këtë fritezë nuk do të kthehen më në ushqimin e ndaluar, pasi friteza Air Fryer skuq pa asnjë pikë vaj. Miliona blerës të kënaqur i kanë dhënë një vlerësim me 5 yje nga 5 të tilla. Në brendësi ndodhet koshi i krijuar posaçërisht për të lejuar qarkullimin e ajrit në mënyrë të njëtrajtshme. Po ashtu, qarkulluesi i ajrit e vërtit atë përreth pajisjes, duke e pasuruar ushqimin me ajër të nxehtë uniformisht. Kështu, lëngjet ose yndyrat e ushqimit shërbejnë si elementi i përçimit të nxehtësisë, kombinuar dhe me ajrin e nxehtë. E kështu, ushqimi merr skuqjen krokante në sipërfaqe, ndërkohë që është shumë i butë e i lëngshëm në brendësi. Friteza, me të mbaruar, ka funksionin e fikjes vetvetiu, por ne kemi shtuar dhe funksionin e gatimit të mëvonshëm. Fusni përbërësit dhe programoni kohën deri në 15 orë vonesë e kështu e përgatisni ushqimin në kohën që dëshironi. Në këtë mënyrë e gjeni gati dhe të ngrohtë. Paneli është me prehje dhe ka të vendosura 8 funksione gatimi. Me një të shtypur, temperatura arrin deri në 200 gradë. E kështu, ju përgatisni kroasan, patate të ëmbla, patate të skuqura, perime, biftek e deri te karkalecat e detit. Kjo është friteza e re me vëllim 4.4 litra, e cila përgatit ushqimin pa vaj e me shije mbresëlënëse. Pyesni operatorët tanë edhe për modelet e tjera të fritezave me veçori të ndryshme, sipas përshtatjes me kërkesat tuaja. Kurseni shumë me fritezën e cila skuq pa vaj, Air Fryer Prime, vëllimi më i madh, fuqia më e madhe dhe gatime të skuqura pa vaj, me shije të shëndetshme. Merrni sot fritezën Air Fryer Prime, telefononi dhe do të bëhet e juaja, jo më nga 11.990 lek, por sot vetëm për 6.990 lek. Nxitoni, sasia dhe koha janë të kufizuara. Produktet origjinale ju i gjeni vetëm duke telefonuar në numrin në ekran, duke vizituar dyqanet tona kudo në vend ose me një klikim në faqen tonë të internetit. Ne ju presim. Pse zgjodhët Savex Premiumin e ri? Shikoni këto ngjyra të ndezura. Nuk ka asnjë gjurmë njollash. Formula e re, edhe më e fuqishme e Savex Premium eliminon edhe njollat e thata, duke i mbajtur pëlhurat më të shndritshme se kurrë. Savex Premium, cilësi e re, standard i ri Savex. Shamplat Altënbash, diamant je ti. Sallameri Fix, Maggi, Mielli Ola, Fino, Kenwood, Comodita Home, Vezo Vital, Ama Cafe, Lufra, Pasta Ola dhe Zdrava. Ola, Ola! Pasta Ola, shija që na bashkon. Është e mrekullueshme se si një shije mund të ndalë kohën dhe përpara syve t'i bëjë kujtimet kaq të gjalla. Kujtime nga vende dhe kohë ku me dashuri dhe respekt fermerët tanë përcillnin brez pas brezi dijet e tyre, që ato t'i rezistonin viteve, në mënyrë që ne të mund të shtrojmë sërish traditë në tryezat tona. Me kosin e athët, pirën dhe qumështin e ri tradita që vjen vetëm nga fermat e vogla, siç e do tradita. Schwarzkopf Cream Supreme, Flokët e mi janë kurora e stilit tim, prandaj i trajtoj me kujdes, veçanërisht kur i lyej. E re Cream Supreme, boja e parë me sistemin bonding haptik me lidhje të trefishtë, para serumi përgatit, kremi bojës mbron, ndërsa maska vulos rezultatin. Ngjyra që dëshiron, me kujdesin që meriton. E re Schwarzkopf Cream Supreme, for every you. Festa paçim çdo herë, e me festa ka dhe oferta në Top Shop. Telefono, vizito delimano.al ose eja në dyqanet tona kudo në vend. Zbuloni super ofertat që kemi sot për ju. Produkte praktike, moderne dhe me ulje të jashtëzakonshme. Fillojmë me Wellneo 2 në 1, tharësen e kuqe ultra të lehtë dhe të palosshme, perfekte për shtëpi apo udhëtime. Sot e merrni për vetëm 1990 lekë. Nëse kërkoni prakticitet me hekurosje, hekuri pa kordon Rofos është zgjedhja që ju duhet. Një hekur pa kordon, i fuqishëm dhe shumë i lehtë për t'u përdorur. Tani me 60% ulje vetëm për 3190 lekë. Për relaks në fund të ditës mos humbisni. Well Neo 3 në 1, masazhator dhe ngrohës me ngjyrë blu dhe dizajn kompakt nga 7990 lekë sot vetëm për 3190 lekë. Çmimi i pabesueshëm për një çlodhje të vërtetë. Për kuzhinën tuaj kemi Delimano Joy Chopper Pro në ngjyrë të bardhë, ideal për grirje të shpejtë dhe pa mundim, nga 3990 lekë. Tani me 55% ulje e gjeni vetëm për 1790 lekë. Nëse dëshironi diçka edhe më profesionale, Delimano Kitchen Robot, perfekt për brumë, ëmbëlsira, gatime të përditshme, një investim që ja vlen. Nga 22.990 lekë, bie në vetëm 11.490 lekë. Dhe për mbyllje, Delimano Joy Hand Blender me 55% ulje nga 3990 lekë, tani vetëm për 1790 lekë. Ideal për supa, smoothie, salca dhe për çdo përgatitje të shpejtë në kuzhinë. Mos ju humbisni këto oferta, prakticitet, lehtësi dhe cilësi në shtëpinë tuaj. Top Shop. Muaji i festave. Majoneza autentike Hellmann's. Çdo lugë është kaq e pasur dhe kremoze. E bën çdo ushqim të shijshëm. Mm, e parezistueshme. Majoneza Hellmann's. Broken! Ever since I started wearing hands-free glide steps Skechers Slip-ins, my other shoes are useless. With Skechers Slip-ins, I just step in and they're on. Try Skechers Slip-ins. Çdo të diel, Ora 13:20 në televizionin Klan. Wood, Comodita Home, Vezo Vital, Ama Cafe, Lufra, Pasta Ola dhe Zdrava. Ngjyrë pas ngjyre. Flokët e tu duken më të dëmtuar? Zbuloni Olia me përbërje 60% vajore, pa amoniak. Ngjyra depërton thellë në flok, duke mbrojtur sipërfaqen për një përmirësim të dukshëm të flokut dhe intensitet maksimal të ngjyrës. Ngjyrë pas ngjyre, Olia. Garnier. Provo nuancat e reja me shkëlqim të Olia Glow për flokë kafe me shkëlqim të plotë. Ulje bonus, surpriza e madhe për ditëlindjen e 11 të Comodita Home. Peshqir, 100% pambuk, vetëm 199 lek. Jorgan Medium Line për vetëm 1590 lek. Jastëk Medium Line me ulje bonus bëhet 590 lek. Set çarçafësh Doppio, vetëm 2490 lek. Festa e vërtetë filloi tani me ulje bonus në produktet më të kërkuara. Nxitoni, sasi të limituara. Comodita Home, 11 vite që fle me ju. Qime. Është lëkura jote vërtet e pastër? Provo ujin micelar Garnier për lëkurë sensitive. Nga tani me shishe të riciklueshme. Micelat e saj tërheqin papastërtitë si magnet, madje edhe ato më të padukshmet. Heq makiazhin 100% dhe nuk lë gjurmë në lëkurë. Pastro lëkurën butësisht me ujin micelar Garnier, numri 1 për të nëntin vit radhazi. Garnier. Pro Biznes me mua Oliana Malokun çdo të shtunë ora 16:05 në televizionin Klan. Fino, Kenwood, Comodita Home, Veza Vital, Ama Cafe, Lufra, Pasta Ola dhe Zdrava. X Factor Kids Albania. Nata gjysmë final. Katër talente në skenë. Vetëm tre do të shkojnë drejt finales së madhe. Një mbrëmje magjike me yjet më të njohur të muzikës shqiptare. Alban Skënder, Angela Peristeri, Mira Konç, Elhaida Dani. Një program nga Vera Grabocka dhe Alketa Vejsiu, të premten ora 21 në Klan. X Factor Kids Albania mundësohet nga Vodafone, Fibank, Doritos, Intersig Vienna Insurance Group, Smalt, Comodita Home, Optika Luani, American British STEM Academy, Hako dhe Ujë Selita. Malet janë të rrepta, zotni. Por gjaku është edhe më i rreptë. Jam mësues. Kërkoj kryeplakun. Qysh? Mësues? Po. Një këta derrat e kalcës, din me vjedh e me vra, e pa mësues. E, nuk është vështirë me ngrit një odë shkolle. Vështirë është me pru fmit mren. Fmit e mi i ke mrena. Rakia t'i merr mend e t'i kthen prap. Perënia t'i merr e nuk t'i kthen më. Që sot e tutje nuk do t'i kërkoj më asnjë kalciani hakun e kishës. Kapedani dhe frati i Kalcës po bëjnë politikën e Italisë. Era s'keqe s'ka ardhë deri këtu. Mos e hani bukën e tij o kalcian, se do t'u dalë helm. Kaloshi ose do të hyjë në brazdën që i kemi pregatitur ne, ose ai dhe krushku do t'ia hanë kokën njëri tjetrit. 1000 euro në Kavaj, 1000 euro në Korçë, 1000 euro në Peshkopi. Bingo! 1000 euro ke fituar. Ke kapur një çmim të madh. Bravo, mbi 1800 euro. Nga rrota e fatit sot 4500 euro. Mbi 10000 euro. Bingo! 11.525 euro. Janë po këto çmime që do të jenë përsëri javën e ardhshme. Ne jemi këtu. Do vazhdojmë të bëjmë edhe më shumë telefonata. Kjo është Telebingo shqiptare. I feel alive! Tu nuk kujton asnjë gjë që ndodh poshtë. Ndodhem në këtë piramidën që ndan Kosovën me Maqedoninë dhe kam një pamje të jashtëzakonshme. Qa, qa me folë? Këtë mbrëmje real kush e gjen. Çdo të diel, ora 12:20 në Klan. Histori shqiptare mundësohet nga Dekoll, Ujë Lethiza, Mielli Dieta, Water Boutique dhe Vipa. Soccer. Yeah. About soccer. Control of the ball. Like this? Soccer? As in, like, English football? Right. It's very good. Gotta go.